Fatkeqësisht në ditët e sotme më shumë po mbizotron interesi sesa dashuria, por për të mësuar se çfarë partneri ose partnere keni, atëherë le të dashuroni ju ata dhe mos e shikoni se çfarë posedojnë në xhepin e tyre. Dashuria apo interes, çka po mbizotron më shumë te ditët e sotme? Ditët e sotme, po, dyja të bashk, nashta. Pse menon që dyja të bashk? Po, ku ka dashuri, ka interes. Ku ka interes, ka dhe dashuri, besoj. Mira, ma nuk ashtë si maherët. Ka ndryshu njerëzit, generatat, kështu. Me qinë se pas këtë grunë këto, qëfar fjale, ja kishe përgushtu gruas? Mi tham që e du shumë, besoj që mjaftam. Jo interesi, së më interesar, më veç dashuria ma shumë ti. Po të këteren, qka për më bizotron ma shumë? Si? Qka me ndonë? Unë për më në gjithë më pozitive. Unë i njërej atyo veset negative, për shandë shpifjet, të shtu si kanë arogancën, e të shtu sane. A me ndonë që qika të reja ose djemë po lidhen veç për interes? Vëllohet disa përgohet, shumica, duhet shumica për interes. E mba shumë ti të femnat, kjo për dikan. Për interes ma shumë të babon lidhën, ose bashkëtesën, ose martesat. E për ta bërë një kështë kuta një pa ndohën. Cila është arsyeja që mbijetën një lidhje? Ha? Arsyeja që mbijetën me? Një lidhje. Arsyeja që mbijetën është në dashuria sinqertë, sinceriteti. Dashuri apo interes, qka po mbizotron ma shumë ditet e sotme? Interes. Pse me ndoni që interes? Sepse dinamika e kuhës të ashtu shbuk aqe shpet, sa që njerës nga jerë, nga interesi kanë fillu mu zhvesh nga janë djenja njerëzore që ka qenë maheret. Dhe për me arrit atë mungesën që nuk e posedojnë të gjithë, mendojnë se mënyra ma e mire, ma e shpejtë është që në përmjet interesit mi plëcu edhe pjesë tjera të ndjenja apo rahatin shpirtur, që mendoj që është gabim, së mundet mu arrit. Argumenti keni për lethemi vajzat ose djemë që ma shumë lidhen për interes edhe për pare që i posedojnë gjep? Pajs, kemi na i përshtypje të mirë, do të ishte mirë të funksionojmë pak me traditën të unë, se ne jemë shqiptarë, po edhe me kohën, sepse edhe buta civilizume nuk është krejt interes. Është vlerë, vlera është vlerë, ndjenja është ndjenjë, interesi, po alaj është interes, mirë po alaj të kalkuluat pak ma mënyrën ma elegante, ma me disiplinë, ma me kulturë, se fundi e fundit, gjithë punojmë, gjithë kemi interesa, gjithë kemi mundësi për me arritë, po mënyra për me arritë, nëse një person, një vajzë e re, apo si një djali i ri, arrinë mënyrën pak ma naturale, i bën mirë edhe organizmit, edhe shoqërisë për rreth, edhe jep një mesazh më të mirë. Edhe unë kam qenë i ri, kam qenë në Prishtinë, si katundor, si fshatar, më ka dhejsh më kriju, si personalitet, apo politik, apo biznis, këm po mundësit më të mirë në Prishtinë, jem kriju dhe mendoj se nuk është vështirë me ndjek rrugën, pak matë njërës, matë letë për me arritë deri të krimin i personalitetit apo qëllimit jetësor. Njëri këtë ambicje, mos ndalet, mos dorzohet. Këlluleve që i blejta që janë si lullet porat pranë verës, kështu grugës pjaqej. Apo? Po, allaj. Apo më kalëzëm, po, ma si vish pjaqen grugës e kina temen, dashuria apo interes, qka pun bizotron ma shumë ditet e sotme? Ku e ki fjollet? Se unë jetaj diku një ashtë, edhe këto. Në përgjëtësi? Ti kanë përzi. I kanë përzi, dhe ashtë dyjat. Cila është mënyra ma e mirë për me mbijet unë i lidhje? Me dashtë. Me dashtë pa interes.
është me vetu. Mbarësisht se çka kërkon. Nëse kërkon dashni, është pa interes. Nëse kërkon interes, dashnia është e shkurtër. Cila është mënyra më e mirë për me mbijetur një lidhje? Pa interes. Çfarë komenti ki për këto që pothuajse po lidhen për interes? Nuk ka dashni, ka probleme. Momentit që shuhet dashuria lindin problemet. Po çka kishte thënë për çiftet që lidhen bashkë vetëm për me kalu kohën? Ma mirë me kohë më marrë bashkë, për një kohë shkurt s'ka problem, një kohë shkurt, një qëtë. Cila është mënyra më e mirë për me mbijetu një lidhje? Respekt, dashuria, sinceriteti. Për vendimin tanë, interese. Pse me nënë që interese? Te gjinia femrore, ma shumë, interese. Pse ti gjinia femrore dhe ju ma shkullore? Po, me shkujt përgjësi janë ata që qonë herët punojnë, i bojnë vetë. E femrat ma shumë pritin me posanet e gatshme. Jo krejt, se nuk bo me përfshi krejt, se ka femrat mira ndershme, ama është një pjesë që... Me nëjë që veç interes e kanë. Cila është mënyra ma e mirë për me mbjetu një lidhje? Respekti dhe dashnija në nëjënë. Unë për vejti jo me grujnë tam që 6 vjetë dhe... Për posë respektit që e kena dhe dashnijës, kur gjë tjetër s'ka posë që i nga ka mojtë ma qashtë shëpërt. Po, që kjo është? A i një hasë në hena i sfi që kini i thonë për kryjnë asë s'mujnë ama? Ja, dhe i sa djo. Ja. E qëfar komenti ki pra për këta që pëthuaj se i lidhen vëqë për me e kalu kohen? Po, si cili e ka mënyrën e vetë, jetesën e vetë, po nuk është mirë. Nëse nuk e dënë dikon me zamër, nëse nuk e ndjenë, është mirë mos me vazhdu. Onë menaj që është, gjithmonë bazona mendive të mija. A me ndonë që ma shumë dikohen femrat, apo ma shkujt në një lidhje? Emocionalisht. Femrat, këtë aspekt femrat. Se? S'kam nëjfar përgjigje adekuate, po femrat me ndaj.